Zotë Ministrë, mirë mbrëma. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka nënvizuar rrezikun e zgjedhjeve në respektimin e objektivave makroekonomik. Sa rrezikon Shqipëria nga ajo që quhet shturja fiskale në këtë vit zgjedhor? Fondi Monetar Ndërkombëtar, më sakt bordi i Fondit Monetar Ndërkombëtar, autorizoi mbylljen me sukses të programit 3 vjeçar që Shqipëria, qeveria shqiptare kishte me Fondin Monetar. Dhe në deklaratën e vetë zyrtare rreshtoi të gjitha sukseset, duke filluar që nga reforma në financat publike, rritja ekonomike, konsolidimi fiskal, reforma në energji, reforma e pensioneve, dhe sigurisht që të gjitha këto reforma kanë bërë të mundur që Shqipëria të marrë kthesën në drejtimin e duhur, kryesisht me rritjen ekonomike dhe me rivendosjen e ligjit ekonomik në ekonomi pra. Sigurisht që Fondi Monetar, bordi, kanë nënvizuar edhe domosdoshmërinë e vazhdimit të reformave, gjë që ne si qeveri jemi shumë të angazhuar për t'i vazhduar, dhe gjerasin të theksoj që bordi Fondit Monetar Ndërkombëtar nënvizoi reformën në drejtësi, si një nga reformat kyçe dhe shumë të rëndësishme për zhvillimin ekonomik dhe për rritjen e punësimit në Shqipëri. Këmbëngulja e qeverisë shqiptare për të bërë, vazhduar dhe finalizuar reformën në drejtësi nuk është një rastësi. Reforma në drejtësi do t'i japi një shtys shumë të madhe, të rëndësishme dhe të ndjeshme zhvillimit ekonomik në Shqipëri dhe punësimit. Prandaj dhe ne këmbëngulim për reformën në drejtësi dhe do të vazhdojmë të këmbëngulim e për më tej do të këmbëngulim dhe për punësimin me të njëjtën intensitet, me të njëjtën bindje siç po e bëjmë për reformën e drejtësi. Ne e shohim bashk reformën e drejtësi dhe zhvillimin ekonomik. Për sa i përket borxhit, Fondi Monetar Ndërkombëtar sipas tij është në nivelin e 72.1% të prodhimit të brendshëm bruto. Si planifikoni ta ulni këtë tregues? Cilat janë objektivat tuaj? Shifra e sakt nuk është ajo që thatë ju. Shifra e sakt është më e ulët. Niveli borxhit ka zbritur në 71.3% dhe ndërkohë trajektoria e borxhit për këtë vit është planifikuar të shkojë në 68.9%. Më duhet të theksoj që duke filluar që nga viti 2016, ekonomia shqiptare ose më mirë reforma në menaxhimin e financave publike ka filluar të funksionojë dhe konsolidimi fiskal ka sinjalet të drejtë për drejta shumë të forta dhe tek ulja e borxhit. Do të vazhdoj të ulet borxhi deri në, dhe në bazë të ligjit organik të buxhetit, deri në 45%, dhe sigurisht që objektivi jonë është që deri në vitin 2020-2021, ne ta kemi ulur borxhin publik në 60% të prodhimit të brendshëm bruto. Jeni gjatë këtij mandati qeverisës, ju keni aplikuar taksën progresive. Cili ka qenë rezultati që ka prodhuar? Taksa progresive është tashmë një nga instrumentet më të njohur për rishpërndarjen e, le të themi, e pasurisë, e kapitalit nëse do. Dhe në Shqipëri ka funksionuar në mënyrë të drejtë për drejtë, sidomos për klasën e mesme. Dhe do duhet i referohem me shifra, sepse në aspektin politik, taksa progresive ka qenë një nga flamurit tanë të betejës dhe është një premtim i mbajtur duke ulur taksat për 97% të punësuarve. Duhet marrë një shembull të thjeshtë, një mësues me taksën e sheshtë, me një rrogë mesatare prej 500.000 lekë të vjetra, për thjeshtësi po i referohem 500.000 lekë të vjetra, paguante 50.000 lekë në muaj taksë të sheshtë. Që do të thotë, në vit paguante afërsisht 60.000 lekë të reja apo 600.000 lekë të vjetra, gati një pagë vjetore. Me taksën progresive, një pagë deri në 500.000 lekë paguan jashtëzakonisht 3 herë më pak. Pra, me taksën progresive ne kemi mundur që t'i japim gati një pagë plus mësuesve. Dhe në total, ne kemi kursyer shqiptarve vetëm nga taksa progresive
në një vit 120 milion dollar. Pra, për të thënë më thjesht për qytetarët, këto 120 milion dollar, me taksën e shesht, do t'i mereshin nga xhepi, nga tryezat, nga çantat e shkollës nëse do, të familjeve shqiptare, të këtyre fëmijëve që shkojnë sot në shkollë, dhe do të ishin në buxhet të shtetit. Ne, me politikën tonë, vendosëm ndryshe. Këto 120 milion dollar i kaluam tek familjet shqiptare në përmjet taksës progresive dhe në 2014, 2015, 2016 dhe në 2017, shuma e taksës progresive që i kalon në favor për shkak të ndryshimit të familjeve shqiptare për konsum shkon gati 450 dhe në 480 milion dollar. Dhe besoj që po të lidhësh konsumin me këtë të ardhur të disponueshme tashmë, pra nga taks për buxhetin e shtetit u kthye në të ardhur të disponueshme për qytetarin, unë besoj, duke ju referuar dhe shifrat, që ka qenë një sukses shumë i madh në favor të qytetarëve. Zotë Ministrë, do dhe të ndalësha pak të këta ardhura. Të viti i shkuar është mbyllur sërisht me mos realizim të planit fillestar përsa i përket e ardhurave, si do e zgjidhni për këtë vit? Dhe për cilat arsye ka ndodhur kjo gjatë 2016-ës? 2016 ka qenë viti më i mirë rekord në 25 vite përsa i përket të ardhurave. Për herë të parë të ardhurat kapën nivelin 27.2% të prodhimit të brendshëm bruto, 260 milion dollar më shumë se viti 2015 dhe për hir të saktësisë statistikore pa asnjë ndryshim taksash, përkundrazi. Në 1 janar të 2016-s, ne bëm taksën e biznesit të vogël zero. Pra ka qenë një sukses dhe në efektivitetin e mbledhjes të ardhurave dhe në konsolidimin fiskal, sukses që do vazhdoj, nuk diskutohet, ndërkohë që kuptohet të ardhurat janë influencuar nga ulja e çmimit të naftës, nga ulja e çmimit të mineraleve, nga ulja e eksportit të naftës bruto, pra, ka pasur një sër elementës që direkt e indirekt kanë goditur të ardhurat. Me gjitha të, ne arritëm që të jemi në nivel rekord dhe të ruajmë të gjitha balansat fiskale, ashtu si që kishim rënd dhe akord në programin e qeverisë, por dhe me fondin monetar ndërkombëtar. Se pas vendimin më të fundit të këshillit të ministrave, do të jetë pikërisht ministria juaj, ajo e cila do të ketë fjallën e fundit përsa i përket projekteve të partneritetit publik-privat. Si do të kujdeseni për këtë përgjegjësi? Për informacionin tuaj dhe të publikut, Ministria e Financave ka qenë përgjegjëse gjatë gjithë periudhës, dhe jo thjesht në vitin 2013 e këtej, por dhe për para. Vendimi i këshillit ministrave nuk solli asgjë të re përveç se rreshtoi procedurën në bazë të ndryshimeve ligjore të ligjit organik të buxhetit dhe ne kemi vendosur një tavan fiskal për pagesat ndaj partneritetit publik, projekteve të partneritetit publik-privat apo koncesioneve deri në 5% të ardhurave totale tatimore pra ndjes për të ardhurave tatimore nga tatimet doganat dhe kontributet. Dhe besoj që ky është një disiplinim i drejtë për drejtë fiskal për sa i përket koncesioneve apo partneritetit publik-privat. Përfitoj nga rasti të them që koncesionet që ne apo partneritetet publike-private që ne kemi zhvilluar në këto 3 vite janë të gjitha në favor të qytetarëve dhe para disa ditësh praktikisht realisht kam busqeshur, se për qeshur do ishte tepër me një portal ku ka kapur një fjalë time ku kam thënë që nuk ka paguar qytetari për ato shërbime nga PPP-t, po ka paguar buxheti i shtetit. Dua ta përsëris. Ka paguar buxheti i shtetit dhe jo qytetari drejt përse drejt për ato shërbime. Sigurisht që buxheti i shtetit mbushet nga taksat e qytetarëve të sipërmarrjes, por konceptet janë shumë të drejta dhe duhet ta theksoj sërish që qytetarët nuk paguajn për ato shërbime në mënyrë drejt për drejt siç mund të kenë paguar dikur. Koston e ka marrë buxheti i shtetit.
Dhe thënë kjo e lidhur me disiplinimin fiskal që i kemi bërë, besoj që kontratat e partneritet publik-privat, të cilat shkojnë për shërbime dhe qytetarve, janë shumë të suksesshme. Përsa i përket projektit prej 1 miliardësh, programit që pritet të aktivizohet? Programi prej 1 miliardësh që ka avancuar Kryeministri i Shqipërisë, për mua është një instrument zhvillimi ekonomik i gjetur, i maturuar, pra i menduar mirë, dhe ka filluar të funksionojë. Ne kemi kërkesa konkrete në Ministrinë e Transportit, por që informohet dhe Ministri e Financave, rruga e Arbrit, që është një projekt, një ofert e pakërkuar, partneriteti publik-privat për ndërtimin e rrugës së Arbrit, është në një fazë shumë të avancuar në Ministrinë e Transportit, në komisionin që është ngritur nga autoriteti kontraktor që është Ministria e Transportit, dhe unë besoj që në qofse ecim me këtë ritëm, besoj fundi majt, do të fillimi qershorit, do të kemi një kantier të hapur brenda projektit 1 miliardësh. Ka kërkesa të tjera për segmente rrugore dhe në DNA-n time ka dhe interes të shfaqur për ndërtimin e shkollave apo të njësive të në funksion të shëndetit publik, spitale apo qendra shëndetësore. Po doja të ndalësha pak te një temë që ka qenë goxha e lakuar në ditët e fundit, madje profesorësit e shoqatave të biznesit kanë dhënë deklarata edhe për mediat përsa i përket amnistisë për bizneset. Nuk mendoni se kjo mund të sjellë një dekurajim të individëve të ndershëm apo të bizneseve përsa i përket pagesave? Në fakt nuk është amnisti. Është terminologji e gabuar, nuk ju referohem juve, ndaj me publikun, është fshirje detyrimesh dhe lehtësim pagese detyrimesh. Thelbi i ligjit. Çfarë duhet të them me këtë? Detyrimet e cilat ligjërisht quhen të pambledhshme përpara vitit 2010, përpara vitit 2011, fshihen nga kontabiliteti i tatimeve, të gjitha, përveç kontributeve, dhe ndërkohë, që nga janari i 2011-ës, dhe deri në 31 dhjetor i 2014-ës, detyrimet nuk fshihen, por lehtësohet si përmarja që ka detyrime, gjoba dhe kamat vonesa, të paguaj principalin dhe t'i falen detyrimet e tjera, që është gjoba dhe kamat vonesat. Pra është një lehtësi i jashtëzakonisht shumë e madhe. Tani, duke u referuar pyetjes tuaj të drejtë, në përgjithësi këto instrumenta fiskale, kanë atë që quhet në teori, po dhe në praktik, hazardi moral. Pra, ajo problematik që ka të bëjë me moralin e pagesës e taksave, sepse dikush i ka paguar, dikush si ka paguar dhe i fshihen detyrimet. Kjo kërkon një balans shumë të kujdesshme të maturuar në atë që ti bën kundër informalitetit si qeveri, si Ministri Financash, si drejtori të mbledhjes të ardhurave, qoftë tatimet, qoftë doganat, por edhe me lehtësinë që krijon ndërkohë që ti po e forcon dhe e rrit efektshmërinë e mbledhjes të ardhurave. Është një projekt i maturuar dhe i punuar edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe është një projekt i cili ngjan me shumë projekte të suksesshme edhe në rajon. Pra, në atë legjislacion të rëndësishëm që ne kemi avancuar, janë marrë në konsiderat të dyja elementet edhe ai element që ju referuat. Dhe si do të bëni me bizneset e ndershme, të cilat një ditë ndoshta vendosin dhe ato mos të paguajnë, në shpresë se do të ketë një tjetër falje apo fshirje të detyrimeve? Ligji nuk e lejon një akumulim të ri të borxheve siç ka ndodhur, dhe ato janë borxhe do duhet të dini të 25 viteve, që nuk janë fshirë kur. Ato janë borxhe të pambledhura që nuk janë fshirë kur, ndërsa borxhet e reja, ju jepet një mundësi si përmarjes që të lehtësohen. Dhe formati fiskal që ne po ndërtojmë, tenton, ka dhe objektiv që ky lloj akumulimi borxhes mos të ndodhi, ndërkohë që ne jemi duke forcuar instrumentat e mbledhjes, të balancuara midis atyre të vullnetarizmit të pagesës, dhe mbledhjes me forcë.
e cili është efekt i pritshëm i kësaj nisme në një periudhë afat shkurtër, afat mesme? Po, besoj që duhet të sqaroj që ligji ka kufi kohor, nuk është një ligj i hapur pafundësisht. Dhe besoj që maksimumi do të jetë gushti shtatori i këtij viti, i 2017-s. Por aty influencohet në fshirje dhe në lehtësim gati 90 miliard lek dhe pjesa që lehtësohet është e konsiderueshme. Rreth 34 miliard lek. Çfarë prisni nga investimet e huaja dhe vendase gjatë 2017-s dhe si Shqipëria gjatë këtij viti do të jetë konkuruese qoftë përballë me vendet e rajonit? Shqipëria është tashmë konkuruese me vendet e rajonit. Në 2016 ne besoj do arrim një rekord se akoma s'ka dalë shifra nga Banka e Shqipërisë, prandaj i referohem do të. Do të jetë rekord shifra e 2016-s, mbi 950 milion euro investime të huaja. Do të jetë e dyta në rajon, pas Malit të Zi. Legjenda e Maqedonisë në legjitimitet të vetë, në fakt, nuk është e vërtet që pas ka tërhequr gjithë investimet e huaja, Shqipëria është i dyti. Dhe unë besoj që ka prurje investimesh të huaja të përditshme, por duhet ta theksoj sërish. Reforma në drejtësi bën diferencen. Reforma në drejtësi do ketë një efekt të drejtë për drejtë në ekonomi dhe në punësim. Një vend i cili ka një drejtësi që nuk i jep drejtësi, ka një sistem drejtësie që nuk i jep drejtësi, sigurisht që nuk do ishte kurrë në gjendje të tërhiqte gjithë potencialin e vetë të investimeve të huaja. Chelsea është vettingu, është reforma në drejtësi. Ka ndikim në investimet e huaja, në ngadalësimin e investitorëve të huaj për të ardhur në Shqipëri, realizimi i kësaj reforme apo qoftë vonesa e saj? Çdo vonesë shkon në dëm të qytetarëve, në dëm të punësimit. Çdo vonesë që ndodh me vettingun, çdo vonesë që ndodh me reformën e drejtësi, i shkon në dëm qytetarëve të zakonshëm, të cilët duan më shumë punë, të cilët duan më shumë zhvillim ekonomik, që ta ndjejnë në tryezat e tyre, në xhepat e tyre apo në depozitat e tyre të kursimeve. Zotë Ministrë, do doja të ndalësha dhe të procesi i Berlinit. A janë përfshirë projektet në projekt buxhetet e vendeve të rajonit dhe në Shqipëri gjithashtu? Në Shqipëri po i referohem, që është më e rëndësishme, pastaj kalojmë tek rajoni. Ne kemi një projekt shumë të rëndësishëm të përfshirë, që është Hekurudha Tiranë-Rinas-Durrës, që po e bëjmë me një kombinim granti me kredi, nga Bergji dhe grant nga Komisioni Europian, është një projekt jashtëzakonisht shumë i mirë dhe besoj që fillon, besoj në maj, fillon kantieri. Ndërkohë, dua t'ju informoj që ka nisur studimi i fisibilitetit të autostradës blu, që i referohemi, pra autostrada që prek Malnezi, Kroacin, edhe përfundon logjikshëm në segmentet e Sloveni, Austri, deri në Munich. Segmenti që nga pak më poshtë se Split, deri poshtë në Vlorë, nëse do t'i referohemi me dimensionet që ne kemi përdorur në propozimin për studimin e fisibilitetit, baron pra në 2018 dhe hapet për financim qoftë PPP, qoftë nga kontributi i Komisionit dhe i Bankës Europiane për investime apo Bankës Europiane për rindërtim dhe zhvillim, janë dy banka të cilat janë banka që kreditojnë projektet mëdha infrastrukture, por duhet të theksoj që me buxhetet e veta rajoni nuk e arrin dot atë që aspiron për të ndërtuar segmentet, për të rritur atë që quhet konektivitet, pra për të pasur segmente rrugore të nivelit europian, porte apo aeroporte të nivelit europian. Do duhet bashkëfinancim nga këto banka dhe nga komisioni. Sot ministri, falenderoj për intervistën. Faleminderit ju.